U ndërpren bisedimet Kosovë-Serbi, arsyesh vrasja e Oliver Ivanovicit. Këtë ka konfirmuar udhëhesi i delegacionit në bisedimet teknike Kosovë-Serbi, Avni Arifi. Është vërtet që delegacioni serb e ka anuluar takimin që është dashtë të filloj në orën 10 për shkak të vrasjes së Oliver Ivanovicit. Se a do të vazhdojnë bisedimet, do ta kuptojmë sot në mbrëmje, por krejt kjo është qëndrimi i delegacionit serb. Profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare Afrim Hoti deklaron për Tribuna Channel se pavarësisht zhvillimeve, dialogu duhet të vazhdojë. Madje Hoti thot se Serbia në faza të ndryshme të dialogut dhe luftës ka tentuar të inskenojë vetëm që të përfitojë nga situata. Zhvillimet e fundit të cilat lidhen me vrasjen e zotit Ivanovic, mendoj se më së paku janë politike, sepse kjo çështje duhet lënë krejtësisht në duar të drejtësisë dhe të organeve të rendit, dhe çfarëdo deklarimi apo vendimi mbi bazën e këtyre zhvillimeve mendoj se është krejtësisht i ngjyrosur me natyrë politike dhe si i tillë duhet të shmanget. Akt kriminal e ka quajtur edhe kryeministi i Kosovës Ramush Haradinaj. Tha se nuk duhet shfrytëzojnë këto raste për qëllime ditore politike. Shfrytëzimi i këtij akti tragjik për qëllime të politikës ditore, madje edhe për të bllokuar proceset që për qëllim kanë normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve, është kundër logjikës dhe frymës së bashkëpunimit. Kosova mbetet e përkushtuar për krijimin e një mjedisi të sigurt për të gjithë qytetarët e saj, si dhe e përcaktuar fuqishëm në rrugën e vet euroatlantike. Institucionet tona do të bëjnë krejt çka është në dorën e tyre që të zbardhet kjo vrasje dhe në asnjë situatë nuk do ta pranojnë logjikën e kalkulimit të akteve kriminale për qëllime politike. Nga kush do qoftë. Ekipi aktual kosovar është për herë të parë në bisedime pas zgjedhjeve që mbajtën në qershor në Kosovë dhe në qeveri erdhi Ramush Haradinaj.